meqense shefi i shtabit tani më është bashkangjitur platformës në cilën ne kryejmë mbledhje. Pa humbur kohë, do t'ja jepja fjalën shefit të shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, që të na bëjë një përmbledhje të angazhimit të forcave të armatosura gjatë kësaj periudhe të gjendjes së fatkeqësisë, të gjendjes së jashtëzakonshme. Zoti Kollçaku, faleminderit që na jeni bashkuar, uroj që t'jeni mirë me shëndet personalisht dhe familjarisht. Fjala është për ju, dhe faleminderit edhe që ishit përpjekur të na çonit një raport të përmbledhur sa i takon ditës së sotme, që natyrisht kolegëve besoj do t'ju vinë në ndihmë për të bërë pyetje të ndryshme. Fjala është për ju. Përshëndetje. Më dëgjoni? Po, mund të vijoni. Atëherë, e nderuara zonja kryetare, të nderuar zonja dhe zotëri General Kollçaku, shefi i shtabit të përgjithshëm të forcat armatosura, duke ju falenderuar për mundësinë që më jepni në këtë dëgjesë parlamentare, ju bëj me dije se forcat armatosura në kryer të misionit të tyre kushtetues, në përgjigje të nevojave të vendit dhe situatat të krijuara, u angazhuan me përgjegjësi dhe përkushtim maksimal për përballimin e pandemisë COVID-19. Ky angazhim ka filluar ka herë, por unë do të fokusohem kryesisht që nga fillimi i muajit mars, konkretisht data 9 mars 2020 në mbështetje të Ministrisë së Shëndetësisë, Policisë së Shtetit, Agjencisë Kombëtare të Emergjencave Civile dhe strukturat e tjera të qeverisjes qendrore dhe vendore. Për të siguruar një efektivitet sa më të plotë të angazhimit të forcat armatosura dhe për koordinimin dhe sinkronizimin me të gjitha aktorët shtetëror të përfshirë në aksionin anti-Covid, në shtabin e përgjithshëm u ngrit, organizua dhe ka funksionuar task forca COVID-19. Gjithashtu kjo task force ka mbajtur dhe mban kontakte dhe me task forcën e komandës operacione të NATO-s në Shqip në Belgjik. Në terma konkret, forca armatosore është angazhuar në 4 drejtime kryesore. 1. Përmbrojtjen e personelit të forcat armatosore, që ka qenë dhe mbetet prioriteti punës sonë. Mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë, mbështetjen dhe përforcimin e Policisë së Shtetit në misionin që patën në këtë periudhë dhe mbështetjen e komunitetit. Në mënyrë më specifike, për secilin nga drejtimet bazuar në planet operacionale të detyrueshme për natyrën që ka forca armatosur dhe në kërkesat konkrete të autoriteteve civile të sipërcituara, janë kryer një numër i konsiderueshëm detyrash. Ashtu siç thash, mbrojtja e personelit të forcat armatosura ka qenë objektivi ynë parsor. Mbrojtja e jetës dhe shëndetit të tyre ishte qëllimi i kuptueshëm, por kjo ishte pandashme nga nevoja për ruajtjen e gatishmërisë dhe nivelit domosdoshëm operacional të forcat armatosura për të kryer dhe detyrat e tjera. Ne ishim shumë të ndërgjegjshëm dhe të vetëdijshëm që në situata e krijuara do të kishte nevoja të paparashikuara edhe për forcat armatosura, prandaj ne duhet të siguronim dhe të ruanim kapacitete ushtarakë kur do herë të gatshme për të vepruar dhe u përgjigjur çdo detyre që do na kërkojë. Me këtë shqetësim dhe qëllim, për mbrojtjen e personelit në vijimësi u morën masa komplekse të tilla si: në fund të muajit janar 2020 u rrit niveli gatishmërisë strukturave mjekësore ushtarake, trajnimi i tyre mbi simptomat, rrugët e prapjes dhe dëmtimet që shkakton virusi COVID-19 dhe u morën masa paralajmëruese sinjalizuese për të gjithë personelin e forcat armatosura. Në vijim aktivizuan të gjitha kapacitetet njerëzore dhe të teknologjisë së informacionit për të përditësuar dinamikën e zhvillimit të situatave dhe përcjelljen e udhëzimeve të dhëna nga Ministria e Shëndetësisë, Vendit Sociale dhe ose autoritetet tjera kombëtare. Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm morën masa të menjëhershme për vendosjen e elementeve shtesë të mbrojtjes dhe higjienës individuale si maska, doreza, dezinfektues personeli dhe dezinfektues kolektiv për dezinfektimin e ambienteve dhe objekteve ushtarake. Gjithashtu, në zbatim të akteve ligjore në ligjor specifik për situatën e krijuar në forcat e armatosura u ndërpren, pezulluar, anulluan ose u reduktuan të gjitha aktivitetet stërvitore, sportive dhe kulturore me natyrë jo kritike, si dhe udhëtimet për çfarëdo lloj arsye në zonat e kuqe. Nëse ju kujtoj, në atë kohë ishte Italia si zonë e parë kuqe, por dhe u shtua me harta me vendet tjera të rajonit.
Megjithatë, për të gjitha aktivitetet e domosdoshme të kryera nga forcat e Armatosura, duke përfshirë këtu dhe punën dhe aktivitetin e përditshëm normal, janë zbatuar me rigorozitet të plot detyrimet dhe kufizimet e parashikuar në aktet përkatëse ligjore dhe në protokollet e nxjerra nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në forcat e Armatosura janë ndjekur në vimësi lëvizjet e personelit ushtarak dhe civil që kanë udhëtuar në zonat e prekura nga COVID-19. Personeli përgjegjës ka kontaktuar, kontrolluar dhe ndjekur me vëmendje të veçantë gjendjen e tyre shëndetësore, duke detyruar edhe masa vetë karantinimi kur është vlerësuar e domosdoshme. Zhvillimet e situata në forcat e Armatosura dhe të dhënat specifike për qëllim ne i evidentojmë sipas një procedure të kërkuar të përcaktuar mirë nga ana ushtarake në qendrën e bashkuar operacionale. Një vëmendje të shtuar ne kemi patur dhe kemi për personel ushtarak dhe civil të forcat Armatosura të angazhuar në operacione, detyra, shërbime, studime dhe ose të bllokuar jashtë vendit. Në fillimin e epidemisë ishin mbi 500 ushtarak dhe familjet e tyre që ishin në operacion në shërbimin në shtabet e NATO-s apo ishin me studime në akademi të ndryshme jashtë vendit. Në mënyrë të rregullt janë mbajtur komunikime ditore me personelin ushtarak dhe civil që shërben në strukturat e NATO-s, përfaqësitë ushtarake dhe diplomatike në operacionet dhe misionet e NATO dhe familjet e tyre. Situata e përgjithshme vazhdon të jetë e mirë. Në vijim të masave është kthyer personeli i forcat Armatosura i konsideruar jo kritik për operacionet në Afganistan apo në Mali, duke i ushtruar një trajtimi të veçantë sipas protokollit përkatëse dhe karantinimit në shtëpinë e ushtarakëve në Durrës ose në vendbazimet e tyre. Gjithashtu për gjithë personelin që do të kryejnë në rotacion e radhës në misione dhe operacionet e aleancës, ju jeni në ndjeni që të gjitha operacionet e aleancës kanë vijuar, ashtu dhe angazhimi dhe kontributi i forcat Armatosura. Ne kemi bërë përgatitjen paradislokuese, karantinimi dhe vetë karantinimi personelit dhe ka vijuar pa ndërprerje angazhimi në misionet dhe detyrimet që kemi ndaj aleancës. Deri tani, nga gjithë personeli i forcat Armatosura e angazhuar jashtë vendit për qëllime të ndryshme, kemi pasur 3 ushtarakë të infektuar me Covid në mision e KFOR në Kosovë dhe 1 në Afganistan, për të cilët trajtimi mjekësor i bërë qoftë në zonë operacionit dhe në Shqipëri ka rezultuar plotësisht i suksesshëm. Në përmbushje të detyrimet tona janë kryer edhe detyrat të tjera si kemi koordinuar me NATO-n për zhvendosje lëvizjen ajrore strategjike, përcaktimin të pikat të kontakteve, përditësimin e kërkesave tonë në qendrën emergjenca të NATO-s, zhvillimin e video telekonferenca me Komitetin Mjekësor të Aleancës dhe personelin shëndetësor të Komandës Operacionale në Shqip, Belgjik. Dhe kemi mbajtur kontakte të ngushta raportuar çdo javë në task forcën e NATO-s të ngritur për këtë qëllim. Kemi dërguar në adresën zyrtarit të Qendrës së Koordinimit Euroatlantik të përgjigjes në fatkeqësive në NATO kërkesat zyrtare të vendit tonë për ndihmë në përballimin e situatës së krijuar për shkak të pandemisë COVID-19. Kërkesat së Shqipërisë për donacione janë përgjigjur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Austria, Hungaria, Polonia dhe vende të tjera, duke dhuruar kryesisht veshje mbrojtëse, maska, doreza ekzaminimi si dhe dezinfektant. Kemi koordinuar me Komandën Operacionale të NATO-s në Kosovë, KFOR, për mbështetjen si vend pritës në rast kalimit të trupave dhe mjetet të tyre për nevoja operacionale nëpërmjet territorit të vendit tonë. Kemi siguruar pritjen dhe dërgimin e studentëve ushtarak të ardhur nga Italia, Mbretëria e Bashkuar, Turqia, Kosova, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo dhe transportin e studentëve të vendeve fqinje si malazez, kosovar, që u kthyen nga Italia, si dhe trupat të Maqedonisë së Veriut që ktheheshin nga misioni në Afganistan nëpër territorin tonë, respektivisht në pikat e kalimit kufitar në anë të Otit, Morin dhe Qaftan. Me të gjitha masat e cilësuara më sipër për ruajtjen e personelit të forcat Armatosura, sipas të gjitha raportimeve dhe analiza shëndetësore të kryera në raste dëshuara, në total rreth 200 testime, deri më datën 15/6/2020, personeli i Ministrisë Mbrojtjes, forcat Armatosura infektuar me Covid ka qenë gjithsej 9 vet. Nga këta 5 në përmisione, 4 në KFOR dhe 1 në Afganistan dhe 4 brenda Shqipërisë.
Katër nga ata kanë qenë të shtruar në spitalin infektiv në Tiranë, por jo në gjendje kritike serioze, dhe një karantinuar në Afganistan dhe të tjerët të karantinuar në vend banimet e tyre. Të gjithë janë trajtuar ndjekur nga mjek të njësisë mjekësore ushtarake apo atyre në komandave në operacion dhe nga mjeku i familjes. Zotërinj deputet, sikurse jeni ndjeni, forcat armatose janë angazhuar dhe në mbështetje ose përforcim të disa institucioneve të tjera shtetërore. Në mënyrë të përmbledhur, ju informoj për angazhimet e mëposhtme. Angazhime për mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale. Forca armatose u burin gatishmëri dhe kompletoi ambientet e shtëpisë pushim të ushtarakëve Durrës për pritjen e të prekur nga Covidi, konkretisht godina nr. 3 me 40 doma, 80 shtretër dhe vilat 20 me 40, në total 120 shtretër, ku janë karantinuar personel ushtarak, student ushtarak të kthyer nga jashtë vendit, personel ushtarak apo civil që dërgoi në misione, apo dhe persona civil të kthyer nga jashtë vendit, të cilët kanë ndjekur protokollin e Ministrisë së Shëndetësisë. Personeli shëndetësor i forcat armatosura me personelin e njësisë mjekësore ushtarake dhe atyre të forcat armatosura janë trajnuar për rastet COVID-19 dhe është vënë në gatishmëri dhe kanë shërbyer, do të përmend këtu shërbimin triazh me 3 turne në hyrje të spitalit traumës deri në datën 29 maj apo dhe në mbështetje të personelit të forcave armatosura. Strukturat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale janë furnizuar pa ndërprerje me kostume që kishim në inventarin tonë për mbrojtje në raste të tilla, çizme plastike e tjera. Forcat armatose kanë kryer të gjitha evakuimet mjekësore të kërkuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me helikopter dhe kemi marrë në ruajtje vijojmë shërbime rrojë ushtarake në objektivin e përcaktuar si Spital Covid-3 në Tiranë. Gjithashtu është dërguar kërkesa për asistencë mjekësore në qendrën për prioritizim dhe përditësim të tyre me aleancën. Angazhime për mbështetje dhe përforcim të policisë së shtetit ka qenë një nga aspektet tjera të fokusit të punës tonë në këtë periudhë. Këto angazhime kanë qenë një aktivitet i konsiderueshëm për forcat armatose në disa lloje detyrash dhe shërbimesh në gjithë territorin e vendit që filloi nga data 11 mars 2020. Konkretisht, ju bëjmë dije se forcat armatosura kanë kryer këto detyra. Kemi ngritur dhe përforcuar pikat e kontrollit dhe kemi kryer patrullimet bashkë me policinë e shtetit në qytetet kryesore të vendit dhe disa rrugë. Në qytetet Tiranë, Durrës, Vlorë janë zhvilluar dhe janë kryer edhe detyra të tjera si policinë në komunitet dhe distancim social në bashkëpunim me policinë e shtetit apo policinë bashkiake. Kemi patrulluar në rrugë dhe lagjet e këtyre qyteteve, në bankat, sheshet, supermarketet dhe 2 javët e fundit edhe në tregjet ushqimore për krijimin e kordonëve sanitar. Efektiv të forcat armatose janë angazhuar në ruajtjen e objekteve të hoteleve që u shndërruan në zona karantinimi me të kthyrët nga zonat e kuqe në Korçë, Shkodër, Malësi e Madhe, Gjirokastër, Shëngjin, Durrës, Golem, Kavaj e tjera. Gjithashtu Shtabi përgjithshëm të forcat armatosura në bashkëpunim me policinë e shtetit, Shërbimin Informativ Shtetëror, Drejtorinë e Bugjeve, Gardën e Republikës, përgatiti planin për ballimin e skenarëve të situatave më të vështira dhe të paparashikuara. Në kuadër të këtyre angazhimeve me policinë e shtetit, deri më 15 qershor 2020, numri i personelit të angazhuar në operacione ka qenë rreth 43.000 vetë dhe numri i mjeteve të angazhuara rreth 5.800. Një fokus tjetër i punës tonë ka qenë angazhimi në mbështetje të komunitetit. Një nga strukturat kryesore të forcat armatosura, komanda mbështetëse ose atë ndryshe kapaciteti kryesor logjistik i forcat armatosura, është angazhuar që në fillimin e situatës pandemike në përgatitjen, transportin dhe shpërndarjen e pakove me ndihmë sociale për komunitetin në gjithë vendin. Besoj dhe zoti Çako do t'ju brifoj në këtë pjesë, pasi ka qenë pjesë e operacionit të menaxhuar nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile. Kjo komandë ka ndihmuar strukturat e rezervat të shtetit dhe për ngarkimin, shkarkimin, magazinimin, përgatitjen e pakove të ndihmave në depot e tyre. Në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të rezervat të shtetit është realizuar shpërndarja e pakove pothuajse në të gjithë vendin. Në kuadër të angazhimit, deri në 15 qershor 2020 janë shpërndarë në total rreth 23.000 pakove ushqimore, 3.600 cas miell, 750 koli me ujë dhe 2.600 kg detergjent. Gjithashtu Ministria e Mbrojtjes, Ministria dhe Shtabi i përgjithshëm kanë vendosur në dispozicion të strukturave prioritare për emergjencë civile 6 ato ambulanca të reja moderne, tërësisht kompletuara të siguruara nëpërmjet grantit turp për forcat armatosura. 11 maj 2020 angazhimi i forcat armatosura në operacionet për përballimin e situatës COVID-19 ka patur reduktim dhe zvogëlim,
si pasojë e rritjes së zonave të gjelbta, gjë për të cilën forcat armatosura kanë ndërprer angazhimin e tyre, siç e thash më lart, në mbështetje të policisë shtetit dhe angazhimet e tjera që ishin për ruajtjen e hoteleve që ushtruan në karantinim për ata që ktheheshin nga shtetit. Në të gjitha strukturat rishikimi i planizimit vjetor 2020, ku janë përcaktuar aktivitetet dhe stërvitet kryesore që do të zhvillohen në periudhën e vijim brenda vendit ato në kuadër të aleancës, pasi një pjesë e tyre u pezulluan apo u spostuan për shkak të situatës Covid. Forcat armatosura janë në kontakt të ngushtë me task force NATO-s dhe sipas udhëzimeve të tyre po planizojnë masat që do të ndërmarrin për një valë të dytë të mundshme të Covid-19 në vjesht të këtij viti. Pavarësisht situatës shkaktuar nga pandemia e Covid-19, forcat armatosura kanë realizuar me përkushtim të gjitha detyrat kushtetuese, pa cënuar në asnjë rast gatishmërinë ushtarake, të tilla si monitorimi i hapësirës ajrore toksore, zbatimi i ligjshmërisë në hapësirën detare dhe ruajtja e sigurisë të gjithë personelit dhe instalime ushtarake. Ju bëjmë dije se bazuar në planin operacional Light Hand të NATO-s, forcat armatosura kanë filluar planizimin e tyre operacional për angazhimin në rast të një vale të dytë Covid-19 që mund të prek hapësirën euroatlantike në vjesht këtij viti. Në përfundim, sjell në vëmendjen tuaj dhe të theksoj se angazhimi i forcat armatosura në përballje me situatën e Covidit ka qenë me përgjithësim dhe bashkëpunime të gjitha strukturat e tjera shtetërore, qendrore dhe lokale, ka qenë efektiv dhe padyshim i suksesshëm. Gjithsesi, forcat armatosura kanë angazhuar personel dhe struktura të specializuara për evidentimin e mësimeve të identifikuara dhe për realizimin e procesit të mësime të nxjerra që unë besoj fort dhe shpreh sigurinë time se do të jenë mësime të nxjerra kombëtare. Ndjej detyrimin dhe përgjegjësinë që duke mbyllur këtë raportim të theksoj paralajmërimin e fortë të aleancës që në këtë situatë të rrisim në maksimum vëmendjen tonë për mos të lejuar që rreziqet dhe kërcënimet shëndetësore të Covid-19 të kthehen në rrezik, kërcënim dhe dobësim të sigurisë tonë kombëtare. Ju falenderoj. Kollçaku për të gjithë raportimi nga ana juaj. Më vjen mirë të them fakt që pavarësisht se të gjithë së bashku e kemi parë angazhimin tuaj në territor, ashtu si kundër ju e përshkruat në fjalën tuaj, sidoqoftë janë prekur pak vetë në raport me çfarë janë angazhuar në terren nga ana e forcave të armatosura dhe të gjithë atyre personeli ushtarak 9 vetëve do t'ju uroja shërim sa më të shpejt. Po besoj që e kanë kaluar fazën më të vështirë. Qëllimi i gjithë kësaj dëgjese ishte pikërisht marrja një informacioni të hollësishëm mbi angazhimin tuaj në territor edhe mënyrën se si keni arritur që të planifikoni që këto forca të jenë në territor. Unë mendoj që prezenca juaj në territor shërbeu fort për ndërgjegjësimin e gjithë popullatës për rrezikun e Covid-19. Sikur të mos ishte prezenca juaj pa mohuar këtu rolin e policisë së shtetit, besoj që nuk do ishte e njëjta gjë dhe nuk do të kishim ato rezultate mbas 2 muaj karantinimit të plot popullsisë në të gjitha qytetet e Shqipërisë, pavarësisht se disa prej tyre e kaluan gjithë periudhën e karantinimit si zonat e gjelbra. Sidoqoftë, besoj që ka nevojë për disa momente që informacioni qoftë për ne, qoftë për publikun të detajohet akoma më tej. Kështu që do të më lejoni që mbas fjalës tuaj unë t'u jap fjalën kolegëve të mi për pyetje. Zonja Dhima ka kërkuar fjalën për të drejtuar pyetje. Fjala është për ju, zonja Dhima. Faleminderit shumë zonja kryetare, falenderoj shefin e shtabit përgjithshëm për prezantimin, si dhe gjithë forcat armatosura për angazhimin dhe përkushtimin e tyre në përballimin e situatës së Covid-19. Në fakt, forcat armatosura gjatë kësaj periudhe jo vetëm që janë angazhuar për të realizuar me përkushtim të gjitha detyrat kushtetuese, pa cënuar në asnjë rast gatishmërinë ushtarake, monitorim në hapësirave ajrore dhe toksore, si dhe ruajtjen e sigurisë gjithë personelit. Por ka dhënë dhe kontributin e tyre në përballimin e situatës së shkaktuar nga pandemia Covid-19. Ashtu si kundër theksoi dhe vetë shefi shtabit përgjithshëm në fjalën e tij, por edhe në materialin që na është dërguar, gjatë periudhës së pandemisë, forcat armatosura kanë qenë të përqendruara në 4 drejtimet kryesore: masat për mbrojtjen e personelit të forcave të armatosura,
masa në mbështetje të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, masa në mbështetje të përforcimit të Policisë së Shtetit, që faktikisht ne kemi parë çdo ditë prezent në të gjitha hyrjet e qyteteve, dhe masa në mbështetje të komunitetit, po këtë e kemi parë prezent edhe në shpërndarjen e gjithë ndihmave në interes të familjeve në nevojë dhe të shtresave vulnerabël. Unë kam disa pyetje për shefin e shtabit përgjithshëm. E para, sa është kosto financiare e shpenzuar nga buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes për zbatimin e detyrimeve të përcaktuara në aktet normative, në urdhat dhe udhëzimet e nxjerra nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale gjatë periudhës së pandemisë? Së dyti, a keni kryer ju procedura prokurimi për të siguruar materialet mbrojtje për personelin e forcave të armatosura gjatë periudhës së pandemisë? Kush janë disa nga artikujt e prokuruar, pak a shumë në fjalën tuaj e thatë, dhe sa është vlera e cila ka rënduar në buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes, dhe së fundmi, në fjalën tuaj ju theksuat se keni marrë masa domosdoshme për një valë të dytë COVID-19 që mund të prek vendin tonë dhe hapësirat euroatlantike në vjeshtën e këtij viti. Kush janë disa nga masat e marra nga ana juaj? Shumë faleminderit. Faleminderit zonja Dhimar për pyetjet tuaja. Natyrisht aspekti financiar ngelet një aspekt shumë i rëndësishëm në të gjitha konsideratat tona, kështu që do i lutesha zotit Kollçaku të kishim një përgjigje për gjitha pyetjet e zonjës Dhimar. Më dëgjoni? Po. Atëre, duke falenderuar deputetën Dhimar për vlerësimin dhe mbështetjen e vazhdueshme që i ka bërë forcat armatosura, në përgjithësi Komisionin Sigurisë, por në veçanti deputetja Dhima, dua të siguroj që ky operacion ka një kosto e përkthyer në zera që janë për karburant, për ushqim të personelit, për veshjet dhe masat mbrojtëse. Shtabi i përgjithshëm, duke ndjekur gjithë ciklin dhe zigjirin e komandimit, u ka kërkuar strukturave vartëse që të llogarisin koston sipas zerave për këtë operacion. Është në proces llogaritja e kostos së plot, sepse aksioni edhe operacioni edhe tani që themi në disa zera vazhdon. Sapo të kemi koston e plot, ne do të informojmë, por ajo do të siguroj është që kjo kosto është në kostot e parashikuara nga Ministria e Mbrojtjes. Një nga zerat që kemi ne janë të emergjenca civile dhe të fatkeqësive natyrore ose ndihmë komunitetit, por megjithatë vlera e saktë plot unë do të flas me shifra tani sepse nuk e kam të shifrë, sapo ta kemi do ja vëmë në dispozicion për prokurimin e vlerave materiale që tash për pajisjet shtesë. Prokurimi është bërë i përqendruar nga Ministria e Mbrojtjes sipas kërkesave të gjeneruara nga strukturat që morën pjesë apo dhe të gjitha strukturat e forcave armatosore që kishin nevojë kryesisht për maska, doreza, dezinfektues edhe të tjera. Edhe për këtë nuk kam një shifër të saktë, me thënë drejtën të them sa ka shkuar kjo vlerë, por ajo që është e rëndësishme është që këto blerje kanë qenë të domosdoshme për të shpëtuar jetë, për të mbajtur atë gatishmëri që tash më lart të forcat armatosura, duke ruajtur personelin, jetën e tyre, pasi gati gjithë forca armatosur ka qenë në kontakt në periudhë të vështirë, ka qenë në rrugë, ka qenë për detyra dhe jam i sigurt që të gjitha prokurimet e këtyre aksesorëve që kanë qenë nevojshëm janë kryer sipas rregullave të prokurimit publik, por ju bëj me dije që ato kërkesat janë gjeneruar nga strukturat që kanë marrë pjesë në operacion dhe i kanë shërbyer të gjitha këtij operacioni dhe që vazhdon akoma në disa drejtime. Për sa i përket ajo që ceka më lart për përgatitjet që po bën NATO-a dhe Shqipëria për një valë të dytë të Covidit, ne Aleanca dhe ne e pranojmë që në disa aspekte nuk kemi qenë të përgatitur aq sa duhej ose le të themi ishin të gjitha kapacitetet që do donim të ishim
jo vetëm për forcat armatosura, jo vetëm për ne, po dhe për aleancën, të ishin të gjitha kapacitetet in place. Kështu që planizimi për një valë të dytë do të thotë që të gjitha ato mësime të identifikuara, të nxjerra, të gjitha ato gjëra që na munguan ose nuk i kishim në atë sasi, në atë kohë që na duheshin, të jenë. Dhe kjo ka të bëjë edhe me atë konceptin e rezervave që të kemi në NATO quhet resilience, që ne të kemi pajisje dhe aksesor, të kemi brenda kufive të aleancës, jo të presit të vinë nga vende të tjera ku rrugët e komunikimit mund të jenë të pasigurta, dhe kështu që në aleancë po bëhet një studim i plot se ku mund të jenë këto rezerva, në çfarë drejtimesh duhet fokusohemi, si për shembull për ilustrim mund të themi që edhe mbas tërmetit të vitit kaluar, por dhe mbas pandemisë, Ministria e Mbrojtjes po rishikon të gjitha kapacitetet tona në përgjigjet e emergjencave civile. Një drejtim mund të jetë edhe përforcimi i kapaciteteve shëndetësore ushtarakë. Pra të gjitha këto janë në qendër të diskutimit po bëjmë për rishikimin e kapacitetet të strukturave apo dhe atë që quhet krijimin e rezervës materiale për çdo situatë. Faleminderit. Nëse të siguroni shifrën e kostos të operacionit anti-Covid, brenda kësaj mbledhje, ne do ta mirëprisnim, ndërkohë që nëse nuk është e mundur brenda kësaj mbledhje, do t'ju kërkonim që të na e dërgonit me shkresë një përshkrim të kostove, sepse natyrisht janë shumë të rëndësishme për të kuptuar edhe që thelbi i aktivitetit tuaj dhe misionit tuaj të ngelet i pacënuar për aq sa është e mundur, kuptohet. Faleminderit gjithsesi. Fjala për kolegë të tjerë? Zoti Dusha? Faleminderit. Përshëndetje kryetar, faleminderit. Duke falenderuar shefin e shtabit për angazhimin maksimal dhe të përgjegjshëm të forcave të armatosura në këtë situatë COVID-19, doja të bëja një pyetje, si ka qenë bashkëpunimi i forcave të armatosura dhe koordinimi me forcat e rendit, pasi në shumë aspekte ata kanë bashkëpunuar së bashku. Faleminderit. Faleminderit zoti Dusha, po zoti Kollçaku. Që në krye të herës, faleminderit deputetit Dusha, është një pyetje që mua më jep mundësinë që të falenderoj në emrin tim dhe të gjithë forcat armatosura, gjithë efektivin e Ministrisë Brendshme, po kryesisht të Policisë Shtetit, që për rreth 3 muaj kemi punuar bashkë dhe ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer. Task Force e ngritur në shtabin e përgjithshëm ka bashkëpunuar ngushtë me Task Force e ngritur në Ministrinë e Brendshme, Policinë e Shtetit, dhe kemi pasur një plan të qartë të angazhimit, të bashkëpunimit dhe të mirëkuptimit. Nuk kemi pasur as më të voglin incident apo keqkuptim. Dhe ka qenë i mirë menduar, i mirë studiuar, duke mbështetur dhe duke bërë një harmonizim të jo vetëm të pikave tona të forta, por edhe atje ku mund të mbështesim më mirë njëri tjetrin. Pra, ka qenë vërtet shumë i mirë. Edhe me këtë rast dua të falenderoj të gjitha strukturat që Policisë Shtetit që kanë qenë në kontakt ditë e natë në për checkpointe, pika kontrolli, në për patrullime apo në bashkëpunim të ngushtë me efektivat e Policisë Shtetit. Faleminderit zoti Kollçaku, zoti Arusha. Isha në gjallë, faleminderit. Po. Mirë, nga kolegë të tjerë? Zonja Dhima dhe njerë kërkon të ndëry, po? Faleminderit zonja kryetare, unë në fakt më lindi edhe një pyetje, jo më larg se ditën e djeshme, në komandën e shërbitjes në Bunavi, janë akomoduar 127 djemë dhe vajza, të cilët do të prej afro 3 muajsh do të ushtrojnë shërbitjen në këto ambiente. A keni marrë masa me personel shëndetësor që të mos kenë probleme këta djemë dhe vajza të cilët do të shërbiten për 3 muaj në këtë qendër të shërbitjes Bunavi? Po, faleminderit zonja Dhima. Faleminderit zonja Dhima, faleminderit për pyetjen, por unë e konsideroj edhe një vlerësim dhe shqetësim tuaj për atë institucion aq të rëndësishëm ku është fidanishtja e kuadrove të ardhshëm të forcat armatosura, të ushtarëve, në oficerëve dhe oficerëve.
Ne kemi pasur një diskutim shumë të gjatë në shtabin e përgjithshëm, bashkë me komandën e doktrinës së stërvitjeve, duke balancuar masat protokollin anti-Covid, por edhe nevojën dhe dëshmërinë që ne të vijojmë, që të ruajmë gatishmërinë, të ruajmë nivelet e stërvitjes, ne patjetër që duhet të vijojmë me stërvitjet, po duhet t'ju bëjmë dije që kur erdhen në Tiranë të gjithë rekrutët ju nënshtruan një kontrolli të imtësishëm për temperaturën, për shenjat, ju morë tamponi, u dërguan në Bonavi në mënyrë të organizuar dhe aty ka personel mjekësor, mjek dhe infermier 24 orë, të gjithë personeli do të ketë të le të themi rishikuar procedurën, nuk do të ketë gjatë kësaj kohe të karantinës largime as për personelin që kryen stërvitje, as për ata për këto 2 muaj që do bëjnë stërvitje do të jenë totalisht siç ka emri dhe karantinë, dhe ne shpresojmë, kemi pasur vetëm një të identifikuar me shenja Covidi, po është asimptomatik dhe është izoluar, është dërguar në banesë derisa të rikuperohet, ndërsa të tjerët vazhdojnë deri tani pa probleme stërvitjen dhe ne shpresojmë dhe besojmë që me masat e marra nuk do të kemi probleme gjatë karantinës. Faleminderit zoti Kollçaku, nëse mundem të pyes, si është angazhuar personeli shëndetësor i forcave të armatosura gjatë kësaj periudhe? Dhe desha pa ashtu të di, si kanë ecur planet që ne kemi me NATO? Fjala vjen si do shkoj puna për bazën ushtarakë ke në Kuçov? Ka pasur ndonjë lëvizje gjatë kësaj periudhe? Po kështu në mid, është vendosur radari që parashikoi të vendosej gjatë prillit dhe që natyrisht do t'i shërbej vëzhgimit më të mirë të hapësirës detare për të mos lejuar që trafikantë ndryshëm ta shfrytëzojnë atë, siç në fakt ka ndodhur në disa raste, edhe për shkak që sistemi në vijimësi duhet modernizuar edhe duhet plotësuar në ato pika ku shikueshmëria nuk është e plotë dhe nuk është e mirë. Dhe pyetja ime tjetër do të ishte, nga personeli ushtarak që ju keni evakuar gjatë kësaj periudhe për shkak të Covid, pra e keni sjell nga jashtë brenda, janë rikthyer në postet e mëparshme të punës? Ka të rikthyer, ka studentë të rikthyer në qendrat ose në shkollat e tyre të studimit, apo ende presin që Bashkimi Evropian apo vende të tjera të lehtësojnë lëvizjen mes tyre? Pra desha të di këtu me ju se si ka ndodhur me personelin e forcave të armatosura. Zonja kryetare, siç u thash në fjalën time, shtabi i përgjithshëm dhe Ministria e Mbrojtjes ndjek me vëmendje situatën të gjithë personelit tonë brenda dhe jashtë vendit. Gjatë periudhës që flasim, për shkak të ndërprerjes së linjave ajrore apo të transportit, 19 personeli forcat armatosura që kanë qenë për arsye të ndryshme jashtë vendit janë izoluar në vendet të fqinja apo në vendet tjera. Në të cilët atashet ushtarakë apo personeli jonë ka kontakt të vazhdueshëm, janë në gjendje shëndetësore të mirë. Ata që mundën se ishin më shumë në kohën që u vu linja ajrore arritën që të ktheheshin, por janë akoma të karantinuar që shpresoj me hapjen e kufive dhe ata që 19 ka gjetur të kthehen. Për sa i përket pyetjes suaj për 2 investime strategjike që po bën Ministria e Mbrojtjes, po janë investime strategjike kombëtare, qoftë në Mid, qoftë në Kuçov, ato po ecin sipas planit ose fazave të projektit të miratuara, nuk janë ndikuar, flas për Midën, nuk është ndikuar nga situata e pandemisë, vazhdojnë punimet, unë i kam inspektuar edhe vetë personalisht dhe mendoj që do të realizohen në afatet e parashikuara. Ndërsa për bazën ajrore të Kuçovës, që edhe ju, edhe unë jemi të interesuar, ka vëmendjen e veçantë të Ministrisë së Mbrojtjes, shpresoj që këto ditë të mbyllet të gjitha detyrimet që janë nga ana jonë dhe të hapet drita jeshile për procedurat e mëtejshme të tenderimit. Do ketë angazhime të mëtejshme nga Ministria e Mbrojtjes, që janë me disa shpronësime, disa angazhime të tjera që janë të vendit pritës, por dhe këto janë
në vëmendjen tonë dhe shumë shpejt do të kemi lajme të mira edhe për atë që presim të gjithë për të filluar punimet. Nuk ka, me fjalë, nga situata e Covidit nuk ka pengesa apo le të themi zvarritje nga ana jonë, jo, po as nga ana e aleancës. Mësimet aty nuk u qof, me fondet të kujt do mbështeten? Me fondet të Ministrisë së Mbrojtjes apo me fondet e aleancës? Atëre, këto janë detaje që unë nuk duhet të diskutoj këtu, por të jeni sigurt që ajo është bazë e NATO-s, investimi kryesor është i aleancës, ndërsa detajet të vogla që janë në çdo le të themi projekt të tillë ka dhe angazhime, por janë të papërfillshme dhe të vendit pritës me fjalë. Por është angazhim i aleancës. Dhe ne mund të bëjmë dhe një informacion me shkrim në lidhje, sepse disa nga këto diskutime që bëjmë këtu i kalojnë përtej këtij komunikimi në këtë platformë komunikimi. Faleminderit zoti Kollçaku, më vjen mirë edhe për këtë pikë që planet tona, planet tuaja nuk janë ndërprerë nga situata COVID-19. Para shpalljes së kësaj situate ne kemi qenë në terren si antar të këtij komisioni edhe prandaj jemi dhe në dijeni të gjërave që priteshin, shumë mirë që ato vijojnë pa shkëputje. Zoti Arusha. Faleminderit kryetare. Duke falenderuar punën e gjithë efektivit të Ministrisë së Mbrojtjes, kisha një pyetje për generalin. Ka pas donator në gjatë gjithë kësaj periudhës. Edhe sa mund të jetë shifra? Ka një shifër sa shifra donatorëve që kanë dhënë kontribut në këtë periudhë? Faleminderit zoti Arusha. Pra besoj që kjo lidhet me informacionin tuaj që gjatë kësaj periudhe jeni mbështetur me donacione nga Shtetet e Bashkuara, nga Polonia e tjerë. Pra nëse mund ta kemi në vlerë këtë shifër ose në sasi. Jo, nuk e kam. Këto në përgjithësi të gjitha donacionet shkojnë tek Drejtoria e Rezervave të Shtetit, dhe ndoshta në dëgjesën që keni me zotin Çako mund të ketë një informacion më detajuar, por ato që ju përmenda në raportin ton që Shtetet e Bashkuara, Austria, Polonia, Hungaria, disa nga vendet që janë përgjigjur thirrjes tonë për donacione. Zoti Kollçaku, masa mjete mbrojtëse për forcat armatosura, nuk po flasim për ndihma ushqimore të tjera që i shkojnë popullsisë, po për ju vetë, për një numër shumë të lartë pjesëtarësh të forcave të armatosura. A keni gjendje doreza, disinfektant, edhe mjete të tjera që ndihmojnë përgjigjen? Ju thash që pjesat nevojat tona të gjeneruara nga strukturat që morën pjesë në operacion janë adresuar nga strukturat përkatëse të Ministrisë së Mbrojtjes dhe ne kemi marrë, kemi rezerva dhe nëse do na duhet, nëse do të ketë një val tjetër prapë në ato planet tona për një val të dytë Covidit dhe këto do adresohen dhe do të merren masa që ne të kemi rezervat e nevojshme për të kryer operacionin, misionin tonë. Mbas gjitha këtyre shpjegimeve që u na dhata, mund të themi që Forca Armatosur është rikthyer në funksionalitetin e plotë të saj? Atëre ne kemi nisur që para rreth një muaji për të rishikuar të gjithë matricën e aktiviteteve kryesore të planizimit ton vjetor. Kemi filluar stërvitjen, kemi filluar kurset, kemi filluar programet, folëm për rekrutimin. Gradualisht dhe me partnerët tanë kemi filluar aktivitetet dypalqe dhe besoj shumë shpejt me hapjen e kufijve dhe me vendet e rajonit apo dhe me aleancën do të fillojnë dhe aktivitetet të cilat do të riskedullohen, do të riplanizohen, por ajo që u them është që Forca Armatosura është e gjitha le të themi në stërvitje, në detyrat e përditshme që kryejmë, në mision, në operacion. Pra in full motion, në këtë moment që flasim, janë të gjithë pa ndërprerje në detyrat dhe aktivitetet e përditshme. Një tjetër koleg më kërkon fjalën, zoti Zeneli. Zoti Zeneli, po mund ta merrni fjalën. Alban, kujdesu për mikrofonin nëse e ke ta hapur, nuk duhet ta kesh të kuq mikrofonin, duhet ta kesh. Provo të flasësh?
Nuk të dëgjojmë në fakt. Atëherë, zoti Zeneli, nëse mundeni ta shkruani pyetjen? Jo, tash. Okej, rrek. Më dëgjoni se u futa me telefon. Po. Faleminderit zotërin. Vllai parë uroj që gjithë forcat armatosura të jenë shëndoshë mirë, edhe ta kalojnë sa më mirë këtë lloj situate, sepse edhe ata kanë qenë pjesë, domethënë e parë e luftës ndaj këtij virusi, si që janë edhe mjekët, po edhe policia e shtetit. Desha unë dëgjova me vëmendje shefin e shtabit përgjithshëm, edhe besoj që në interes të Komisionit të Sigurisë Kombëtare është edhe investimet strategjike që ka shteti jonë, Ministria e Mbrojtjes, me partnerit tonë strategjik si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në lidhje me investimin në bazën e Kuqovës. Unë dëgjova shefin e shtabit që tha që janë disa lloj detyrimesh të shtetit tonë shqiptar, edhe për disa detyrime, tha që nuk jam i gatshëm të flasë përpara këtij komisioni. Dua t'i them shefit shtabit, ka diçka që janë sekret për këtë komision, apo ka gjëra që institucionet që janë të detyruara për t'i kryer ato detyrime që kemi ne ndaj palës amerikane, apo domethënë cila është në këtë rast? Janë detyrime që nuk janë kryer, apo janë disa detyrime që normalisht ju nuk mund të flisni përpara këtij komisioni? Faleminderit. Po, faleminderit zoti Zeneli, zoti Kollçaku. E falenderoj deputetin Zeneli për pyetjen dhe për mbështetjen që i bën në mënyrë të vazhdueshme forcat armatosura. Nuk ka asnjë le të themi asnjë boshllëk ose asnjë pjesë që mungon nga mbështetja e strukturave qeveritare. Janë disa aspekte të projektit të cilat nuk mund të diskutojmë këtu, por jam i gatshëm dhe që t'ja vënë në dispozicion të komisionit, janë pjesë përbërëse të projektit të cilat nuk mund të diskutojnë këtu, por nuk ka asnjë pengesë ose vonesë nga strukturat tona qeveritare. Vetëm se nuk mund të diskutojnë në këtë platformë. Okay. Faleminderit. Nuk e di nga kolegët të tjerë, ka nevojë për të ngritur të tjera pyetje? Po? Po, edhe një herë. Faleminderit zoti shefi i shtabit përgjithshëm, unë kam respekt për punën tuaj, edhe për gjithë forcat të armatosura. Unë do t'i kërkoja kryetarës të komisionit, po edhe gjithë Komisionin Sigurisë, që në një moment sa më parë ju të na vini në dispozicion të gjithë ato gjëra që normalisht nuk mund t'i thoni përpara kësaj platforme. Faleminderit. Okej, faleminderit. Në fakt, për disa mbledhje ne kemi qenë të privuar për të kryer, edhe për shkak që kemi të bëjmë me institucione, me agjenci zbatuese, të cilat informacioni që disponojnë nuk e kanë informacion që publiku mund të ketë akses. Besoj që mbas datës 23 qershor, ku shpresojmë që të hiqet gjendja e zakonshme dhe në një farë mënyre gjithmonë duke respektuar masat e distancimit social, të rikthehemi më shumë normalitetit në punë, ne të mundemi t'i adresohemi këtyre lloj mbledhjeve dhe raportimeve në fakt që ne na kanë ardhur në Komisionin e Sigurisë, kanë ardhur, duhet të thonë që kanë ardhur në afatin që ne ju kishim vendosur të gjitha institucioneve, pra ishte planifikuar që brenda muajit mars ne t'i kishim të gjesat, qoftë me shërbimin informativ shtetëror, qoftë me agjencinë, me AISM-n, Agjencinë e Inteligjencës së Mbrojtjes, dhe të tjera institucione të kësaj natyre që ne kemi kontakte të vijuara të punës. Do të shohim mbas datës 23 qershor se si mund t'i planifikojmë këto mbledhje. Jam shumë dakord edhe me atë që ngritët ju me sugjerimin tuaj zoti Zeneli, por gjithmonë do na duhet ta respektojmë të datën 23 qershor, sa kjo lloj platforme, kjo lloj mënyre komunikimi ne nuk na i lejon ruajtjen e materialeve që janë konfidenciale, mos përhapjen e tyre në publik. Kjo nuk na e siguron. Do duhet që të jemi në ambientet e kryesisë kuvendit, në sallën e Komisionit të Sigurisë, me qëllim që të mund të flasim edhe më hapur edhe t'i trajtojmë të gjitha detajet për cilat në fakt ne jemi jo vetëm të detyruar sepse na ngarkon rregullorja e kuvendit të Shqipërisë, por kemi të drejtë sepse anëtarët e këtij komisioni janë të pajisur rregullisht me certifikat sigurie, kështu që aksesi ynë edhe në informacione që ngelen sekret për pjesën tjetër është i lejuar. Mirë, nëse nuk ka pyetje të tjera nga kolegët, unë do ta falenderoja zotin Kollçaku dhe me lejen tuaj
sigurisht do të thoja që të vijonte me pjesën tjetër të ditës dhe të punës së tij. Faleminderit zoti Kollçaku, ditë mbar. Ne do duhet të krijojmë me zotin Çako. Faleminderit juve, faleminderit Që ngelemi në kontakt. Faleminderit. Gjithë të mirat.